gazetar pasionant? Sigurisht që kemi, është një brez i tërë gazetarësh të rinj që janë pasionant, duan të punojnë, e kanë... Pa, sementori dhe ka dhe nga ata që nuk shkojnë fare tek lajmi. Jo, ata që nuk shkojnë tek lajmi, nuk është për fajt të këtyre. Ja, sigurisht, sigurisht. Është për fajt të një praktike që është duke u ndjekur, është për fajt të një institucioni mbase që është ngritur nga qeveria, i cili sot është shumë e vështirë që të kontaktosh një deputet dhe ta marrësh dhe ftosh në një intervistë. Nuk del një ministër që të japi një të ketë një përballje me analistët apo me gazetarët për punën që ai bën. Për shembull, ish ministri i Brendshëm Bledi Çuçi ka patur shumë pak konferenca dhe shumë pak dalje televizive për të përballur me punën e tij, për të shpjeguar punën e tij. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, nëse bën një kërkim, i ka të paktë daljet mediatike për të përballur me punën e tij, për treguar ke gjithë ministrat të cilët koordinojnë. Bën një status ndoshta. Kaq më tjetër është një agjenci e cila në raportin e fundit që ishte bërë nga IDM në bashkëpunim me Transparency International, dilte që kjo agjenci ishte goxha e dëmshme, sepse është shkruar një agjenci e cila supozohej që të koordinonte punën e deputetëve dhe të ministrave, dhe sot është ndryruar në një agjenci e cila koordinon dhe përpiqet që të censuroj apo të shmangi daljet mediatike. I telefononi Andrea për shembull ministrat edhe nuk vijnë? Sigurisht, sigurisht, un kam në celular disa mesazhe me ministrat të caktuar dhe ata refuzojnë që mund të jenë për një viti për shembull që mund të kem kërkuar një ministër dhe nuk ka ardhur në studio për të përballur me jo vetëm studion time, por në studion të gjithë personave të tjerë për të përballur me punën e tij, për të folur se si e bën punën e tij. Cilin ke kërkuar një vit apo si manja që nuk vjen? Pra, domethënë ky është një problem që nuk del asnjë media tjera. Bledi Çuçi gjithashtu ka qenë një ministër i cili daljet mediatike i ka patur shumë të pakta për të folur për punën e tij, për të folur për skandalet, për të folur për policinë, për të folur për probleme. Po mund të thuash për një çan ministra që nuk kanë aftësi komunikimi shumë mirë dhe ndoshta janë të pasigurt. Ministri i Brendshëm Taulan Balla për shembull, i ka shumë të rralla daljet mediatike sa i përket për të përballur me punën e tij. Mund të ketë dalje mediatike që mund të flasë dhe mund të presi turist italian në aeroport, në port apo në rrugë. Po jo në studio thua. Nuk i kanë për të bërë një bilanc. Drejt për drejt me pra kjo është me gazetarë.